Rjetit e farmacive ditë e natë, që ka si qëllim ofrimin e produkteve dhe shërbimeve cilësore, në çdo kohë e vend, për gjithçka njerëzit ka nevojë, ju shtua dje një tjetër stacion në rrugën Myslim Shyri, duke e çuar kështu në 30 numrin e farmacive ditë e natë në Tiranë. Me hapjen e ditë e natë tek Myslim Shyri, si më e madhja ndër të tjerat, po nis dhe formatimi një strategjie të re. Të jesh i shëndetshëm nuk kushton. Ne jemi shumë të lumtur për këtë hapje. Dyqani në Myslim Shyri është dyqani ynë fleksibël, por gjëja më e rëndësishme është nisja strategjisë së ditë-natë, ku do të ketë çmime të ulta. Do të përpiqemi të kemi çmimet më të ulta të gjitha produkteve, dhe fokusi ynë do të jetë të kemi sa më shumë klientë që të jetë e mundur. Tirana është pa diskutim zona kryesore, por rjeti këtyre farmacive është rrinë në të gjithë Shqipërinë, Shkodër, Lezhë, Durrës, Vlorë e Fierë. Misioni është i qartë, ditë e natë, të jetë vendi ku çdo kush mund të gjejë partnerin e sigurt të shëndetit të mirë, kujdesin personal, produkte cilësore e me origjinë të garantuar, të gjejë zgjidhje për gjithçka. Jo vetëm medikamente për kurimin e sëmundjeve, por edhe produkte të kujdesit të lëkurës, të flokëve, apo edhe për linjat e dedikuara për fëmijët, që janë edhe miraku më i madh i çdo prindi. Ditë e natë është kudo dhe për këdo, duke stinuar çdo ditë më shumë të sjellë në tregun farmaceutik shqiptar një model të ri shërbimi sipas standardeve botërore.